Endër sa kryetari i KZA Z19 Dibër Fadil Begu është shprehur se procesi i numërimit pritet të fillohet në mesnat pasi të mbërrin të gjitha kutitë. Bregu tha se me përjashtim të dy incidenteve të vogla të qendrave të votimit, procesi ka vijuar normalisht. Kryetari i KZA Z19 në Dibër, Fadil Begu, në një intervistë ka thonë se procesi i numërimit pritet të fillojë në mesnat pasi të mbërrin të gjitha kutitë. Begu tha se me përjashtim të dy incidenteve të vogla, jashtë qendrave të votimit, procesi ka vijuar normalisht. Deri tani procesi ka ecur normalisht. Nuk kemi pasur probleme. Nuk kemi probleme në asnjë prej qendrave të votimit. Procesi vijon normalisht. Presim që zgjedhësit të vazhdojnë më intensivisht me votimin. Në disa qendra në Maqellar ka pasur disa probleme konkrete. Pjesëmarrja ka qenë e mirë. Në qytetet pjesëmarrja po shkon afërsisht 50%. Nuk mund të flasim për shtyrje të orarit zyrtar. Mund të shtyhet vetëm në qendrat ku ka votues. Nuk kemi pasur probleme që lidhen me procesin. Dy rastet që kemi pasur kanë qenë jashtë qendrave të votimit. Mendoj që do të fillojmë të numërojmë pasi të vijë kutia e fundit. Më larg është Lura që mendojmë se kutit do të vinë në rreth orës 23. Shpresoj që rreth orës 24 do të fillojë numërimi pa shkëputje. Deri tani çdo gjë ka qenë në rregull. Bashkë me sekretarin, më thonë, kemi ndarë detyrat për se cilin antar edhe për vërkusit. U vonuam pak se papër një problem me kutinë e votimit, thjesht nga të rumë pak kohë, për çdo gjë është në rregull dhe tani. Në shumis janë hap qendrat e votimit me përjashtim të një qendrë votimi që kemi probleme sepse nuk e ka humbulën sekretari i qendrës votimit dhe kemi njoftu të shi komisionin qendror dhe po presim që të bie vendimin komisioni qendror për të çuar vulën e re të sekretarit sipas parashikimeve, domethënë procesi tash me ato të orës 7 që kemi ato problemet, jo nuk paraqitet një komisioner, vjen tjetri më vonesë etj etj, po tash po mbyllen problemet, po mbyllen. Edhe nuk besoj që të kemi probleme. Trajnimet janë të ditës djeshme, të pardjeshme, sot kemi do bëjmë një trajnim për numërusit edhe